Shëndetje, sot është miratuar një projekt vendim i propozuar nga Ministria e Mbrojtjes për vlerësimin e riskut nga fatkesit në nivel qendror. E thënë kështu duket pak abstrakte edhe jo shumë e kuptueshme, në fakt është një vendim shumë i rëndësishëm që ka të bëjë me futjen në një fazë tjetër, në një nivel tjetër të planifikimit, të projekteve tona, të politikave tona, të përballimit me emergjencat civile, të mbrojtjes civile, natyrisht edhe antarësimin, mekanizmin europian të mbrojtjes civile, të cilin e kemi realizuar para pak muajsh edhe tani është vënë në efektivitet, na sjell jo vetëm mbështetje në raste emergjencash, por na sjell më pranë edhe gjetjeve të fundit, arritjeve të fundit të teknologjisë, si dhe mënyrës shkencore se si parandalohen, se si planifikohen burimet për të parandaluar më mirë përmbytjet, tërmetet, rëshqitjet, rrisjet teknologjike, zjarret në pyje, si dhe sëmundjet infektive. Këto janë 6 grupet kryesore që identifikohen edhe në këtë projekt vendim. Thashë është abstrakte, por në fakt në ndimon shumë për të qenë më eficient. Pra është edhe ekonomi. Sa më mirë t'i kemi të identifikuar rrisjet, aq më drejt do t'i alokojmë burimet. Pra në vend që një buxhet i caktuar të shkojë në një projekt apo në një program për të përballuar një risk më të ulët ose një fatkesi të pritshme me një risk më të ulët, në fal analizës shkencore që ne kemi bërë dhe që sot është kthyer në një projekt vendim, burimet do të alokohen me prioritet atje ku duhet në kuptimin e në këndvështrimin e riskut. Duke i shtuar pastaj edhe databazën që do të popullohet dhe ka filluar të popullohet me imazheri satelitore dhe vitin tjetër dhe me imazheri të droneve, do të kemi mundësi që të kemi një ajo quhet big data, pra të dhëna të mëdha lidhur me historikun e përmbytjeve dhe të fatkesive të tjera, të zjarreve, kombinuar dhe me indikatorët e riskut dhe me teknologjitë e reja që sot në fakt janë në zë, janë në kohë, si inteligjenca artificiale, do të kemi mundësi të arrim me pak shumë, do më thënë, me pak burime të marrim maksimumin e eficiencës. Është një temë e gjërë që ne sapo kemi shtruar bazën ligjore përmes kësaj VKM-e, natyrisht do duhet punë për ta përkthyer në politika dhe programe, por gjithsesi është një, siç e kam thënë edhe më parë, është një futje në një fazë të re, është një kapërcim, ky do të jetë ndër të tjera dhe viti i mbrojtjes civile, sepse shumë projekte kemi miratuar, financimi, kredia italiane për 30 milion euro, antarësimin në mekanizmin europian të mbrojtjes civile, strategjia, harta e riskut, të gjitha këto pra janë përparime të mëdha në një përballje më të mirë me të gjitha fatkesitë natyrore ndaj të cilave për fat keq vendi dhe rajoni ynë janë shumë të ekspozuara. Faleminderit.